Il problema smarga libri matematicamente spis bot USPG, me autor Edmond Lulia dhe Neritan Babamusta. Këndi në kulmi një trekend që të bëri njëshëm është 120 gradë, ndërkohë që rinjë të anësore të ti janë nga 8 cm. Na kërkohet të gjejmë bazën e trekendit. Si fillim ndërtojmë lartësinë e këtij trekendi që niset nga kulmi C dhe po shënojmë me CD. Dhe me qenë se trekant që është dy brinjë njëshëm, kjo lartësi është dhe përgjysmore dhe mesore e trekant. Duke qenë përgjysmore e këndit C, atëherë marrim këndin ACD me një masë 60 gradë. Mëtej shqyrtojmë trekantin ADC, i cili, duke qenë CD-ja lartësi e trekantit ABC, do të ketë këndin D 90 gradë, pra trekend që ADC është një trekend e shkëndrejt dhe me qenë se njohim dy këndet e ti mund të përcaktojmë masën e këndit A që në rastin ton do të jetë 30 gradë. Në një trekend e shkëndrejt përballë këndit 30 gradë qëndron një katet me një gjatësi sa gjysma e hipotenuzës, pra në rastin ton DC-ja do të kishte gjatësin 4 cm. Duke shënuar gjatësin e AD-s me X, ne mund të përcaktojmë gjatësin e AB-s, që do të ishte 2X, kjo për faktin se CD-ja është mesore trekendit. Atëherë duke gjetur X-in, ne mund të gjejmë gjatësin e bazës të trekendit, pra çfarë na kërkohet në kërkesën A. Trekendi ADC është një trekend i shkëndrejt, ku mund të zbatojmë barazimin e Pitagorës, pra shkruajmë AC në katror baras me AD në katror plus DC në katror. Për mund të zvëndësojmë AC me 8, AD me X dhe DC me 4. Për të marrë këtë barazim të ri dhe më tej duke kryer veprimet, përcaktojmë X të barabart me 4 e një treshtë. Gjetja e X-it na jep mundësi të gjejmë gjatësinë e AB-s, që për rastin ton do ishte 8 e një treshtë. Pra, kështu i kemi dhënë përgjigje kërkesës A të ushtrimit ton për të vazhduar më tej me kërkesën B, pra me gjetjen e sipërfaqes së trekendit ABC. Për gjetjen e sipërfaqes një trekendi shumëzojmë bazën me lartësinë dhe këtë prodhime e pjestojmë për dy, pra konkretisht mund të shkruanim se paras me AB shumëzim DC mbi 2. Këtu AB-ja është 8 një treshit, DC-ja 4. Pra duke kryer zëvendësimin do shkruanim se baras me 8 një treshit shumëzim 4 mbi 2. Dhe ku përcaktojmë si përfaqin të barabart me 16 një treshit cm katror. Dhe në këtë mënyrë kemi zgjidhur dhe kërkesën B të këti ushtrimi. Vazhdojmë me gjetjen e rrezës së rrethit që i brenda shkruhet trekendit. Ka një lidhje midis rrezës së rrethit të brenda shkruar një trekendit, sipërfaqe së trekendit dhe perimetrit të trekendit. Kjo lidhet me ekzistencën e kësaj formule, pra sipërfaqe e trekendit është e barabartë me perimetër shumëzim rrezën e rrethit të brenda shkruar mbi 2. Pikërisht në këtë formulë do gjejmë atë çfarë na kërkohet, pra rrezën e rrethit të brenda shkruar. Zvëndësojmë sipërfaqen e trekendit me atë çfarë gjetëm pak më parë, 16 një treshit, dhe perimetrin me atë çfarë del nga shuma e tre brinjëve të trekendit. Kujtojmë se gjatësinë e AB-s kemi zbuluar në kërkesën A, dhe pas këtyre zvëndësimeve do marrim këtë barazim të ri, ku më tej kryejmë veprimet, mund të bëjmë një faktorizim të tetës tek kjo klap. Pra 16 një treshit baras me 8 që shumëzon rë një treshit plus 1 plus 1, gjitha shumëzim r dhe kjo pjestuar për 2. Në te paraqitim më thjesht dhe kështu zbulojmë gjatësinë e rrezës së rrethit brenda shkruar që është 4 një treshit mbi r një treshit plus 2. Pra në këtë mënyrë kemi gjetur dhe zgjidhjen e kërkesës C të problemit tonë.